Unë jam Alicia, jam 13 vjeç, vim nga qyteti Elbasanit. Në kohën tim të lirë, lexoj edhe këndoj. Fatkeqësisht, mamaja ime nuk jeton, është ndarë nga jeta ku unë kam qenë në një moshë shumë të vogël, 2 vjeçe, por mungesa saj mua më vjen nga dashuria që m'japin gjyshja, tezja, babi im. Personi që më shoqëron më shumë është gjyshja, më merr në përkurset dhe në shkollë, por tezja gjatë fundjavave vjen dhe kalon kohë me mua dhe kryesisht më ndihmon në pjesën e muzikës. Gjatë gjithë këtyre viteve jam përpjekur që t'i qëndroj pranë për mos ta ndier mungesën, sigurisht ndoshta unë nuk do t'ja plotësoja tërësisht të qenërit mama për atë, por përveç meje edhe familjarët e tjerë përpiqen që të jemi gjithmonë në krah për atë, edhe shpresoj t'ja kemi dalë. Si është raporti yt me gjyshen edhe me tezën? Është kështu raport i një bie me figurën e nënës apo është një raport shoqesh më shumë? Shoqesh pak më shumë me tezën, ndërsa me gjyshen bia dhe nëna. Okej. Okay. Kujt i the të parës që unë dua të shkoj te The Voice Kids? Edhe si e priti? E para ka qenë gjyshja, e cila më ka dhënë që shkoj te The Voice Kids. Atë ka thënë ajo e para? Po. Pasi pa reklamë? Po, dha, do shkosh te The Voice Kids? Po, i thash pse jo. Dhe pas mami i saj ka pas qejf për të kënduar. Them që t'ja rri Alisa. Është një si ka mbaruar ajo deri në fund? E drejt. Mendoj që Alisa shkëlqeje në skenë të The Voice-in. Vendosa të vinë në The Voice për të realizuar ëndrën time dhe ëndrën që mami la për gjysë. Forta? Ah. Hajde, unë hajde me fëmë. Oh, shpirët të kam shumë emocione, dhe jem shumë e lumtur dhe një arrit që sa do e vogël për mua, edhe pse për mua ka një mundësi shumë të madhe, shumë e lumtur që erdha deri këtu. Si je? Mirë. A je mirë? Si ndjehesh? Emocionuar pak. A ke shumë emocione? Pak. E rëndësishme është të kesh pak, ato që të duen, do me. Një që ato të këqia që nuk të duen fare. Mundo që të marrësh sa më shumë frymë, mos e lërë asnjëherë diafragmën pa frymë. Sepse kur jen në fund të këmbës, më duket që sikur ngeli që si pa frymë. Do me mundo që në çdo moment që të tjepet mundësia, ta bësh një frymëmarrje të madhe, edhe pastaj gjithçka do shkojë vaje. Përshëndetje, unë jam Miriam Cani. Nëse keni dëshirë të shikoni më shumë video nga The Voice Kids, atëherë klikoni këtu.